Ti mos bëngë ndihmë më futbolën me mos. Jo, as bëngë unë, mua po bëngë këta. Kemi një orë. Kam një orë që pa prestu. Të dim ne edhe pastaj. Pa im ne. Mua mos mbrekun një me dorë, se pa gabim. Hajde, hajde frok i tash. Mua mos mbrekun një me gabim. Hajde frok, cili do të mbrek. Hajde gabim, hajde frok. Hajde frok. Jo, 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 o kasem. O kasem. Po për kokzinë nuk ka gjir gurim ne luka futboll, ne oj degun e gjatë futboll. O frok, jamur ishi dorë. Kam për ti un frok, se un jam i parë te kam një orë. Jo, jo.